zuar më zhjat, ke zuar shqiptar të dashur. Iku dhe një vit, o vajza, ha? Iku një vit. Iku një vit. Ja. Qyqyr që iku një vit. Të morëm kaq, shisa u bëre. Për një vit. Sa një komare gjysëm. Me mbrëma e përshëndetim se vini sot në çafllu këtu në Agon. Channel. Çë fjalë vërtet, vajza, unë sa herë që një vit jam shumë i mërzitur. Gëzuar për 2015-ën. Gëzuar, faleminderit, vajza. Qoftë një vit i mbar, gëzuar i dashur, faleminderit. Gëzuar, si jeni? Gëzuar, ç'kemi, mirë si jeni? Mirë, faleminderit. Edhe për 2016-ën gëzuar. Gëzuar shqiptar, kudo që ndodheni, qoftë 2015 një vit excellent, i bukur, i pastër. Dhe do jetë excellent. Do jetë. Qoftë ky vit për ne viti i des të ftohta, prehet bark. I ndryshimeve të mëdha. Qytetar dhe qytetar, apo jo? Ku e ke ngjyrën, sot s'pas ke ngjyrë? Jo, ane, jam mandarin. Normalisht të lodhur jemi nga mbrëmë, të që dhe... Unë fare, unë fjetë asë si gitë. Po pëse e më një nënë? S'kishim drita. E po shë qyrë, asë kire, ore, po të kesh drita do thot që dhe do paguash. Jo, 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 asë nuk hëngrem, asë nuk pim, asë nuk pam, i futëm i gjumë. Asë të ngrën, asë të pirë, asë të flirë, fare, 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 fare. I futëm një gjumë, e ka katër i organë, si për, ka bërë gjysëm ore plaka për të mi heqë i organët. O njëri, o kosë, sone, më rëndu më thënë. Atere, vajza, kërcimi i parë për 2015-ën, shpërgjësi e madhe kjo? Yes, do të kërceni si që keni kërcu në gjithë 2014-ën. Cop, cop, do me të njëjtin pathos edhe me të njëjtin dashuri. Urdhëro? Dashuri. Yes. Shpet këtë vëndi juaj, vajta bugër. Shpet këtë vëndi juaj. Ti thrasim që thua. I thrasim. Ashtë rritja jote e parë për 2015. O, zotë sa i lumë, dërë që jam. E imaginoj që ato ndodhë në 2016. Dhe i thrasësh pra për herë parë, në andë ndrimit... Për herë të parë, në 2015, thonëca... Allah, më kosa, Allah, da gjeni për që 2015 që në ka ardhur, ha? Gjithë ka lë baklava e mini për. Po të... Do ju vinë e njëri me piru, fatë dhe të... Që me piru e baklava ndi? Po si adi, po të gjithë që... E kam bon form jinga dhe gjithë shërbetin. Gjithë shërbetin. Po. Po këtë tepsin e palos, katësh edhe... Që dhe qika kjo? Ku ka baklava më me këto qmime minon? Që jo, më jo, baklava e ua. Bo, bëm një baklava në. 24.000 lek ilja. Po jo, më pse... 16.000 lek i bën kokainës. E bëra me porusi baklava në, bërë një bënd shumë të mirë në fakt. E përshëndes atë që më bën baklava në time. Përshëndetje ti që i bën baklava në saj mirit. Po jo, farendej që dola dhe unë e kranë, se së mbeso njëri që për nuk i qathuja. Problemi që këtu që, vjeta kam paguar 25.000 lek. Këtë vit, kuptohet, që e rritur arrat, është rritur tje? Nuk është rritur nafta. Nafta. Drita. Vetëm 54.000 lek. 54.000 lek. Allah t'i ketë, bukur. Nuk kujtoja se e pjek me fur druri, a i e piqka me drita. Normale, të rritë në qmimi e regjisë. Atere, në fakt në 2014, që që vërteta, e ke shkelo pak me Edi Ramën? Unë? Pa, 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 pa. Ta shurin që i kam dhurur unë atë njëri unë në 2014. Ja ku i e këtu për parë shqiptarve, premtoj që këtë vit nuk të bësh më gërë vërë me Edi Ramën. Përveç Erion Veliaj, nuk i thot njëri ati... Oke, e të shi, të lumëm, ja, ja. Shto natë unë, with all my heart. Nese, lere ato, lafet janë ndryshe, verbet janë ndryshe. E, dini u që ka bërë kënë 2014 për Edi Ramën? Se mos vetëm për atë. Po për parlamentin e, po për të tjerët e. Lafet që i kam thyrë, i kam thurë unë kokave të kombit? Jo, lere. Kam fakte. Në shikoj e këmë tja zinire që ke thënë për Edi Ramën, që ke punuar në përmontajëra. Ndike pak. Dua ta nisë me hyrjen sot në fuqi të një mekanizmi nxitës për kryerjen e pagesave që skadon në datën 28 shkurt. Po, i tmerrshëm je. Çdo konsumator familjar, përsëris familjar, që ka borxhet mbartura ndaj kompanisë dhe po ashtu ka madhvonesa që rriten muaj pas muaji, ka një mundësi të re dhe të papërsëritshme deri në 28 shkurt. Mos kishit një merak? Jo. Të paguaj borxhin të plot dhe të përfitoj uljen e shumës së kamat vënesave në masën 80%. Së do t'i armik? Unë? E po, a ju që s'ja ka bërë fare shkrap me detyrimin, t'i verë gjishtë një kokës u lezër? Jam nga pleshi nuk del, bre, nuk del. Kjo mundësi skadon në 28 shkurt, dhe duhet e qartë për gjithë se nuk bët fjalë për falje, po për një përfitim të dyanshëm për mes pagesës së plot të borgjit. Fjale t'i fletë mirë, zotrote. Flasë ashtu si që ndi. Qëllon me top, qëllon edhe me pambuk. Dhe duhet të qartë për gjithë se nuk bët fjalë për falje. Kur nuk duan të shlyen borxhin me njëherë, atëherë do të shlyen çdo muaj, jo më pak se 2500 lekë të reja
nga borxhi i tyre. Më rofsht ke qenë halla, gjete ko. Trimërin me jo kompromise ta kisha bërë në kohën e Veroçës, dakord, jo tani. Tani është koha për diskutuar dhe për gjetur zgjidhjet përbashkëta që nuk e dëmtojnë. Jo, e dëmtojnë. Që nuk e dëmtojnë asnjë fal as fal tjetër. Nuk ka zgjidhje pa dëmtim. Trimin ta kisha bërë atëherë kur un kam dekorata kaq shumë sa me dhim se ta ishe, sepse kam punuar tani Shqipërinë. Jam shumë i privilegjuar që kam mundësinë t'ju njoft. Tani un nuk kam dalë bëj miting. Ndërkohë që gjithë shpjegimet duhet ja u bënte rektori dhe dekani, që çdo ditën e parë i kam thirrur dhe i kam sqaruar që nuk ka asnjë arsye për të bërë protesta, sepse nuk ka asnjë urdhër që juve të dilni jashtë. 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 Dakor? Arsim publik! Arsim publik! Hajde, bërë. Hajde, bërë. Që kam vërë mërë së më dhe. Përse më sakatuat kështu? Jo, më zoti kujdestar. Po pëse të apsojnë të gjithë për shkak të njerit? Ta më thuaj kush më hodhi. E nuk është varfëria. Arsyeja pse për vite me radhë kusha qeverisi këtë vend e trajtoi marrëdhënien me konsumatorin e energjisë elektrike si një marrëdhënie elektorale, duke i shkelur syrin konsumatorit të madh të vogël dhe duke i lënë të kuptojë se po të vjedhi ka mbrojtjen e Lala Gjonit. Lala Gjoni jo vetëm që do të mbytë syt për para vjedhjes, por nuk do lejonte kurrë që çmimi i energjisë elektrike të ishte një të shmim i drejt për të gjithë dhe me të gjithë. O, që të nakim të shumë fjallën thon asë një në sjake lon ti në bon asë bon për krejtë e obsesion manipulim e bon në shdo situacion në krejtë e kena thon qka shesini ti e don. Qeni përsi për e zeri nga poshtë. Nuk se mund. Mama, me të vërtet e bërë e kësë gjë? Jo, për kokën tua jo, pa dashje. Nuk e shkëmendit që atë e vejo, po sa lëvdojsh? Që mos e shkëmendit? Po se patë grua mbeder si shkopje thati. Gruja në malë për dru, gruja për bar, gruja në shpi, në stalë. Ja, po unë qëbe kam si mbasteje. Ti? E. Ti vjenë nga bënë që fyra atërë kur sa kemi ngenë. Ullu se si adel do të me lafe asaj. You can hate me now, QB, but I won't stop now, cause I can't stop now, Braveheart. You can hate me now, come on, but I won't stop now. Më trëmbe, të martë mortja. Që keni këshu më gjëgjë që pëse trëmbi? Shhh! Faleminderit sot i dule, po mendoj që pas këture diskutimeve të kolegve dhe të kryeministrit, me mirë kuptimin tuaj e të rejë që këtë diskutim. Bravo e dirama, bravo e di! Bravo që si e tut ka veni, urdo gjëge, ha? Ke menduar të gjesh koleg tjetër? Ha? Se ky të harrëston? Qiko, në fakt kam një plan unë tjetër. Në qofë sa i të më dhërë, edhe normalisht duhet t'jenë mërzitur me ty me atë që i ke bërë. Wow, absolut, ja, e ke bërë, e ke bërë. Pra ndaj është puna që në 2015-ën, thiri mëndjes. Po si kur ishim kolegë në këtë gjë, si kur ishim shok. Jo, ne, shiko, ne kolegë jemi. Shok, shok, po. Jo, ne kolegë jemi, jemi shok, po. Njëri duhet të
distancojit me moj tjetrin. Njeri duhet ta haj burgun. Po. Në qoftë se ti ha burgun, atë që ke bër, do të jemi jashtë. Ti do vush pjesën më të vështirë që do jesh jashtë. Jo, e kuptoj. Mirë që do jemi jashtë una. Po ja, do jemi jashtë, do bëni takim me këto deputetët, ministrat. Fiton edhe lek. Që të lecohet burgu ty e tjetër. Sigurisht. Edhe fiton edhe lek me këtë. Ti e ke një mundësi pajtimi, vajza. Unë? Edhe ju e keni një mundësi pajtimi me Ramën. Çka ka me Ramën? Të pajtohem unë me Ramën. Po, ke një mundësi pajtimi. Po si jam zënë akoma që të pajtohem. Ai me ty është zënë dhe pik. Pse s'u bën një letër edhe Ramës? Të solli një kartolinë çetë di një kartolinë urimi. Ti shkruaj unë edhe Ramës. Ti shkruaj ti edhe Ramës. Po s'kemi bërë fjalë në 2015 të merrem me sy të tjetër. Po s'kemi bërë fjalë, unë duhem edhe kjo punë. E, do zoti pa ai më tha mua. Çao ai edhe më. Më tha vetëm kaq. Çfarë kshu e tha? Tha edhe ca fjalë tjera. Po të gjitha. E përplasi telefonin tok? Jo, atë nuk e ndjova vetëm një pi ndjova. Prandaj, është puna që ai, më thon, me që të codhi kartolinë. Edhe më thoshte mamaja mos fol. Po, me që ai të codhi kartolinë ti. Edhe ti akoma s'i ke dërguar një kartolinë urimi? Po ja tani. Një kartolinë. Në sy të njerëzve ta dëgjoj dhe ai më ta marri vesh pak a shumë po. Kartolinë. Mos e ndaj gjatë, bash loje kartolinë. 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 Bukur. Ja, a, Olin, nuk mund ndahet. For a my a kush është my love prime minister. Okay, kaj. Po të bëjmë ship, do bëjmë ship. Po. Edhe filloi kështu. Se kështu fillohet më dhe në të raste. Po. Shkruaj, se ti i thua zemra ti të bëja. Ua. O, Edi Rama, o zemra ime. O, Edi Rama, o zemra, zemra ime. Dhe Shumbur. Gjithë shqiptarve që të votuan. Që gjithë shqiptarve. Êshtë puna ti, mos është në burgere. Që shqiptarët ka një gjysma. Mos të amani për keqë. Jo, jo, jo. O, Edi Rama, o zemra ime. O, Edi Rama, o zemra ime. Ke drejtë, di qarë, i gja fare këtë zemra ime. Se, do thonë pasaj, shkruaj vetëm. O, Edi Rama, shkruaj vetëm. O, Edi Rama. O, Edi Rama. Me gjithë, e di qarë jo. Se duke thënë, o, Edi Rama, kryon distancë. Duke më thënë, ja i kryministër ti. Ju jeni shok, duhet pajtoni. O, Edi, o, Edi. Do të ndash mëndi për para se të vdes unë. O, Edi, o, Edi, o, Edi. O, Edi. Me gjithë, e di qarë, i gja fare dhe Edi. Ta ishim dhe Edi. O, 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 o. Si kuptimin o që i thret, apo o kur të ref a i që bën o? Jo, jo, o kur i thret. O! A, bravo. Shu të ndonë kur të ref. Oke, oke. O, o, o. Një sekundë, se kur të shodhe kartolinë në kësuaj me kaqë kërgjime sa ke bëti, do thotë, ama, qa, oke, po kuptan. Futi një, futi një. Qoj mesaj a i. A i. A i. E rasën brenda të, ama të keshin lani. Jo, jo, ama se kam fëmi për të rritur. Jo, jo, bëj, bëj, shumë. O, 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 tre pika. O, lele kurizi, që mund të shumë. Jo, jo, kurizi, limën, do pajtoj, do njësën të rafi. O, e bërë on. Po. O, o, edhe futi një këshu, adadan. Bëj një adadan. Për çata vendos adadan? Kjo adadan i krijon kështu, që është kjo letër, është kur e starta lexoj, kupton? I krijon kështu suspans, frikë. O, adadan. Ah, bravo, adadan. Adadan. Ja çu ti lexoj. Ti je kryeministri më i mirë në të gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë. Një kemi në Shqipëri, po. Është më të keqen, është më i miri jo në Shqipëri. Po po vdesin serbët ta kanë kryeministër. E kosovarët. E maqedonët. Jo, mos u bëj gjithë përfshirës. Qëndro ke halli jot, ke punë ajo. Je kryeministri më i mirë që ka pa botë gjithë të 100 vitet e fundit. Ah, bravo. As Winston Churchill nuk është i ty. Po ti je nona, mreti, kampioni, Bobi, Bosi. I mbarove këto. Po. Bukur. Duke lexuar të shikto ku jemi ne. O, Bosi. Adadan, bukur, bukur. Ti ke bërë për shqiptarët shumë të mira. Shkruaj, që se duhet, që duhet në thuan të gjerat që kupton. Do qeshim e të madhe, do pasë. Jo, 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 jo. Duhet të thuash të më dojnë. Ti ke bërë për shqiptarët. Ti për i kërkon djesë, për i kërkon djesë dhe ke të thua. Shumë të mira. Shumë gjerat, po. Ti ke bërë për shqiptarët shumë gjerat mira. Jo, po. Rrit e çmimin e energjisë. Jo, jo, stop. Jo, jo, jo. Po, të mira, po jo, pra, jo, o, jo. Shkruaj një, një. Një. Një, pak të një të mirë duhet t'ja përmendim, se tjerët i merren mend vetë ai. Po, një duhet t'ja themi ne. Pra, ti ke bërë për shqiptarët shumë gjëra të mira. Një. Largove Sali Berishën. Jo, një sekond. Atë largove popullin. Tash gjëra të mira. Çlirove Shqipërinë. Jo, mër, jo, jo, gjëra të mira që ka bërë për këtë popull ai. Po në themelët e shtetit shqiptar. Oh, kisha e dashur. Për ka organizuar protestat e studentëve 90-ën. Jo, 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 gjëra të mira që bëri masi që trejëshohet për shqiptarët. Tash gjëra të mira. Duhet ta gjejmë patjetër një. Do të gjejmë patjetër një dhe pastaj mund vëmë pika pika, po një duhet ja themi patjetër. Çka ka bërë ai të mirë për ne? Çka ka? Jo, ka mundsi, nuk ka mundsi. Ka një gjë të mirë që ka bërë për këtë popull. Një sekond, një sekond. E gjeta, e gjeta zgjidhjen. Do marr fugën. Do marr fugën telefon. Marr fugën se ai duhet ta dinë, më thonë. Nuk ka dëgjom. Alo. Po fugë çfarë bën? Mirë, Semir Kodra jam. Shiko, ti e di që unë për Edi Ramën, unë e dua Edi Ramën, po kam atë kolegun tim, ai është maskara, kupton edhe. Shtet në një herë kështu. Nëse shiko, po se po zije me atë, po jo, nuk më dëgjon. Po zije me atë dhe i them që Edi Rama ka bërë shumë vepra të mira, kupton, për popullin shqiptar masisë së 3 qershorit. Më thuaj një nga ato se s'po kujtohet për momentin. Më thuaj një të mirë që ka bërë Edi Rama, a fuge? Ah, okay. Rrofsh. Çu falënderit. Çu falënderit. Okay, mirë.
Okej, okay, një sekund tha se do bëca. Do bëca telefonata, do të them unë, një sekund, sa të bëca telefonata. Nuk e di as fuga? Se si di? Jo. Ne, se shiko. Unë them, ti çem. Ti ke bër, ti ke, më thën, ku e lam? Ti ke bër për shqiptarët? Po dëgjom. Unë ti çem, them ti çem një kartolinë vetëm me o. Oh. Kaç. Një kështu. O. E cila ka shumë nën kuptim. Një. O, oh, si rimendjes. O, oh, çe du bëj zero. O, oh, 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 në të kurrizi, pa ato që pa hanë drunë për mëci. O, bo, bo, ato që s'kanë dritat. O, oh, yeah. Bo, bo, që s'kanë lekë për gjurë. Që nuk ka që të bën asë njoja ime me Sajmir Tahirin, asë njoja ime me deputet në zonës. O, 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 nuk është ajo... Italia dhe kanë, o, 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 bugër, atë e ti zoti që është kartolinë. Mua mos më thuaj gjatë 2015-s jo, po këtu e jo pa atje. Unë do shkoj me një qiri, me muji, me një trëndafil poshtë dritarës kur ministris. A, që, po. Dhe do pres kur të dalin ato, do i djeri mod. Nuk e dhjetë do kjetë mo, Big Bubi. Në fakt, gjatë 2014-s ka pasë momente, me thënë drejtë, që ti duke sharë një ramët, ka dalë zinxhiri. Edhe mua më ka dalë zinxhiri, po ty t'ka dalë zinxhiri. Nuk e shaj, moru, nuk e shaj, unë e kritikoj. E kritikon, po, e kritikoj, po, e kritikoj. Me dashuri, se kush të shan të do, dhe më kush të kritikon të do. A, të thuaj, ndike pak vetën tënde, ndike pak vetën tënde. Unë, ha, vetën time, ha? Kur t'ka dalë. Si e ke bërë montajin që ke heq vetën tënde nga gjithë kjo? Ndike pak vetën tënde. Ti dhe efektet e tua speciale që heqë. Shikoni, shikoni me çfarë momenti pse nuk duhet kundërshtoni policinë. Shikoni si të fut policia në makinë. Okej. Okay. Edhe jetë lutem. Bukur. Pra ja. E morën. E kanë kap gocën e huaj. Vajza po bën patinazh në këtë rast? E nuk kanë çoj. Ja. Shife policin. Po më nuk kishte policë vetë. Opa. Ja po ja si distanc me dis gocën e policisë. Hëtë drejt. Hëtë drejt. Dijo. I zoti e ndje vet gomari nga palta. Hëtë drejt. Ush. Unë. A të hangër drejtë që nga flike. Më falë. Futë men! Më falë. A ti ka një problem. A i polici po mundohet me të shtyra. Pa, në, në. Të fusi në makinë një grua bashkë me një polic bashkë. Se është edhe një për para gruas. Po së gjyqë... Po së zëdera, po së zotri së zëdera. Gjyqë është para, haroj që nuk duhet ty e i. Duhet ty ja. Dive, dhe gje. Opa! Ush. Po mirë, nuk lamroni do ty police femra aty që të... Po dhe kjo goca si bën kshu? Po je, po gocë futu në makinë, qkek, qkek. Katër policat të stëmini të zoni. Amina, mos ku dështo policin. Nuk ndizet makina duke marrë kthes ambulanca. I futët fushës diagonal, o do ndez, ti e di shprehen, o traktori kuq kinez, o të ndez, o të... O do ndez i ambulanca, o do shkatrohet fusha. Po bravo, pse ti mendon se... Jo, unë kam përshtypjen... O si ndez ti duke marrë kthes në gomat kryq. Po jo, kam përshtypjen mos ka qenë duke xhiru aty. Në balt. Po jo pra donin ta ndiznin, po mos ta fusnin fushën ndërkohë po luaj lojë. A di ku ishte problemi? Nga që loja vazhdonte të luajë nga ana tjetër ishte vrarë një lojtar. Po. Sundezi, thanë ta shtym. Është. Nga ushtimi gjatë që bëmë nga Tirana në Sarandë, na kapi zëmbra, që zëmbra, duhet të zëmbra. Kapi zëmbra rrugës? Po. Po shu është pure ose, hap paqen. Ose si i thotë Thomaj, sto kardia. Qfaj? Kardia mu. Zemra ime. Më fal. Ti ti këtë po e thua për popullin minoritar që jeton atë zonë. Ne, ne cilë. Ne. Pra, stokardia, si i thoj dhimbje mos o mai. Dhimbje. Më fal, zemrës, zemrës i thon stokardia? Stokardia, po. Ju ças jetën. Kardia, kardia, kardia mu. Zemra ime. Zemrës i thon kardia mu? Po jo ka kardimi, no, kardia e do të çmen. Po më fal. Zemra fjalë tjetër, ha çka. Të grekrit do të Do e sepë, se ka fa, to grekrit, se e quaj zëmën me një pjesë tjetër trupit? Ja, la popullin që biqëm. Okej, atjere, po, të shi... Kështu duan të quaj dhe pik, të po këti me do, kardia duan të quaj, po. Respekt, bërë që marë. Bajtëm ke ky, ke jatroj kardiasne. I kujt? Jatroj kardias. Doktori zemrave. A, bravo. E ke nga stresi, tha e nga rruga, dhe në futfare, se ne s'kishim libres. Po. Pra u futëm që fillim pa fatur. Bajtëm drejt e ke mjeku, se po. Ka disa shkeli këtu, këpëton? Po, pra. Dhe në futfare, thamë doktore, shu, a që të tirojmë një gjë? Pa ta shi, sa... Kardiaja, i të gutë, gutë. Kardiaja s'ka problema, me dhe pak gjumë shumë. I të okej, kardiaja, po, të okej. Ishe kala kardia mu? Ha? Kaluqi ka thaj, më thënë, shmirë zemra ime. Ju greke shumë fjalli për zini me një. Atë edhe. Jo, dhe njoni doktorin vitë, se pëthoni mu pasaj. I tha, doktor, dhe tyroni një gjë, po,
Sa të leti në kardian tënde, dha. Sa të leti në zemër, domethënë. Varet sa ka kardian dietë. Në këtë rast, kardiaja e shtetit është vetëm 20 lek. Ua? Që duhet paguash në shtet. Shteti mashallah kardian. Kardian, po. Ndërsa, jatroi kardias tha, mua më jep 10 që, thashka, se kardian e vogël. Ja, okay. Po ta vesh re doktorin e kardias atje në Saran, tha, do t'jap gjysë kokre. Gjysë kokre. Pra, gjysëm. Që mos të dhëmbi kardiaja. Po. Edhe i tha, do pagush gjysë shmimi, që mos të dhëmbi prap kardiaja. Po, doktori, se i tha, i laqët. Dheka, dheka, jo dheka, apo dheka. E ka mirë dheka, dheka. Që i kanë grekët? Dheka, kardia, pra, palikari, që i kanë gjitha? Vjeqe si thokë... Që a kiri me u shkri këta? Më falë, vjeqe... A tiri me gjitha pës... Më falë, vjeqe si thokë, i thokë kanë dhekaj. Jo dhekaj, dheka, dheka. Dheka. E s'ta dhokë, dheka... Dheka mërë dheka. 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 To dheka me to... Si thënë gjepit mërë. Gjepit. Gjepit. Se, e? To gjepi! To gjepaj! Gjepi. Jo, gjepi është baba im, to gjepaj! Gjepaj, oke, pra. Që a keni mi, goca? E, goca! E, shi, goca, gjuhe bukur, gjuhe greke! Po qani, apo po qeshti? Plot me figura! E mëson për dy javë. Po se tre fjallet kërë zonë këtë që... Grekët ka një shpreje. Grekët ka një shpreje interesante që thëjnë gjua e u e mëson në krevat. Po si jo. Thoma glisës të krevati. Këshu është më thëmaj, a pe futako. Në qovë se... 30% të fjallet përdo kanë atë që përdojnë ke zemra në krevat do mëzotës. Ska ku do mëzotës. Largoni hala për ekrani! Bon, mos qesh më se... I kërkojmë falje gjyshëve dhe gjyshëve? Nese, pra, të ndalem pakun para se të shkëputemi, se kam dhe një reagim të drejtorit, që ftet për situatën. E rëndë situatën. Pra, duhesh e prerë kupona atje poshtë. Që shteti të marri 20.000 lek. Bravo. Shteti si mori. Shteti mori lesht, në këtë rast. Se që ke përpisë. Kozmaj, ti thomaj... Po leshit që i thona, po së ti... Të jemi pas pak. E vada që i aksuës, ka një moment, ke një kolegë të më dhënë në që i del gjingjiri... Urdo që ke? Nuk është pa burëri, po. Se jemi burra, po din bëmi dhe gra. Burra, jemi burra. Jemi burra. E burra. Burra vinin. Për 2015, punë e vinin. Për të gjithë shqiptare që e kanë votuar, dhe që e di që do t'a votojnë prap. Po. Unë kërkoj falje publike, që e kam kritikuar. Po, bravo. Të dashurin e kryeministrit që kam unë. A, shumë bravo, bukur. E të gjuat? Të dashurin kryeministrin tim. A, bravo, ullu të ashi. Të cilin e dua shumë. Të ashi, edhe mundet të kujdesi jetë në buzë greminës. E, në zgrim, buzë greminës më qove sonte. Oke, qiko, shkëputin vetëm për pak. Po. Do shkëputin vetëm për pak. Pasaj do hapësh, më falë, kjo është hapja dosjeve që pëndodhë, të përdo se... Ore, a thamë që do shën... U posi e poka për para gjyqit. O, thamë që do gjimë bashkëpuntorët. I hape petët e lakrorit, i hape. Oke, bugër. Do të temë vetëm pas pak, në falë, për të të regojë në këtë natë, në të njëja najtë të 2015-ës, si ka qënë zbukuruar disa qytete kryesore me pemët e vitit 3? E ti se kanë gjithë pëmë të vitit 3? Kanë gjetur pëmë për vitin e ri? Ka pas, tek, dhe një qytetë të rastë që ishte fjeri e ogjë, se e kishte si... Si këshu, si... Si kardia, e kishte në formë kardiaje. Në formë zemre. A, bravo. Themi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.